Ka filluar dje në kryeqytet në Prishtinë peticioni në fakt në shkrimi i peticionit nëpërmjet të cilit qytetarët e Republikës së Kosovës e kanë rastin që t'i drejtohen autoriteteve të Bashkimit Evropian, por edhe qeverisë së Kosovës që të përshpejtojnë procesin e liberalizimit të vizave për qytetarët tanë. Ne në studio, në lidhje me detajet të tjera, bisedojmë sot me Visare Alion nga Fondacioni i Kosovës për Shoqëri të Hapur. Mirë se vjen në studion tonë. Faleminderit për ftesë. Visare, flasim fillimisht për disa detaje që ndërlidhen me atë se ku qytetarët e Kosovës mund të orientohen, mund të drejtohen, cilat janë pikat kryesore ku qytetarët tanë mund t'ju gjenë dhe shikuesit e radiotelevizionit nisen një po ashtu që të bëhen pjesë e këti peticionit kryen këtë obligim qytetarë, du të thoja. Peticioni, pra, si që përmendet edhe ju, ka fillu dje me u nënshkru në 7 komuna kryesore të Kosovës. Ne i kemi angazhu organizatat partnere që i kemi në për këto 7 komuna, të cilët do t'jenë edhe përgjegjëse për rrethinën e komunave të tyre përkatëse. Për shembull, në Prishtinë kemi 3 pika, është 2 janë në Sheshe dhe 1 është te Njuborni. Po ashtu, menduam që ta bëjmë më aktive këtë më dinamike, ndoshta mund të them, që të angazhohen edhe disa ekipe tjera mobile, të cilët do të lëviznin në për qytet, në për vendet që janë më të frekuentuara, kafeteria, po edhe vendet tjera, që të kenë edhe që të jenë më afër qytetarëve, se ndoshta edhe pak koha e nxehtë është pak problem që të dilet në shesh, për shembull, në këtë rast. Dhe gjithë të punë, sigurisht nuk po e bëni vetëm, keni njerëz që janë bashkorganizator tuaj, në anën tjetër edhe mbështetës, do të thoja. Po, me kënd po punoni? Ne i kemi përzgjedhur nga Prishtina është Kosovë 2.0, që mirët me, që e ka përsi për koordinimin e mbledhjes e nënshkrimeve. Në Prizren është organizata e cma ndryshe, në Gjakov është Shira, në Ferizaj është Impoja, në Pej është Syri Vizion, nëse harova njërën prej komunave. Në Mitrovica është Community Building Mitrovica. Është interesant me u përmenë se përpos këtë në organizatave që më përzgjedh me e ba koordinimin e mbledhjes e nënshkrimeve, ka një interesim jashtëzakonisht madh edhe prej organizatave tjera, prej individve, sepse fundja kjo është një çështje që i prek të gjithë qytetarët, është çështje e lëvizjes së lirë, dhe ata kanë shprehë interesim se cili prej tyre që të kontribojnë në mënyra të ndryshme, qka do që i ndihmon krejt këti procesi. Dhe kjo në ban të ndihemi pozitiv në krejt këtë proces, sepse të ke fundit kjo përbohat për qytetarët Kosovës. Ne dim se jemi, Kosova është vendi vetëm në Ballkanin Perëndimor që nuk ka të drejtë të lëvizjes së lirë, pra pa viza nuk mund të udhtohet. Dhe kjo shkakton shumë dëm, i shkakton shoqërisë tonë. Qoftë në zhvillim ekonomik, qoftë në zhvillim kulturor, artistik, është një izolim i pakuptimt për shekullin e ri dhe mendoj se është koha e fundit kur duhet të dëgjohet zëri i qytetarëve. Kjo ka qenë faktikisht edhe ideja që është nisë krejt kjo fushat, sepse nuk është vetë peticioni. Kjo fushat faktikisht ka filluar me letrën e hapur që është dërguar përfaqësues lartë të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini dhe komisionerëve tjerë, ku ne si shoqëri civile kemi has në shumë, për shembull, kur është dorëzu raporti që është bë vlerësimit se si pohec progresi në Kosovë, ne kemi has aty në një gjuhë shumë të paqartë. Në krahasim me vendet e rajonit, vlerësimet që kanë ardhur për Kosovën kanë pas një gjuhë të paqartë, nuk kemi pas përgjigje në secilin kriter që është dashur të përmbushet. Për shembull, në rastin e Turqisë janë përdorur shumë formulime të sakta, si për shembull, kriteri është plotësu, kërkesa është plotësu, ose nuk është plotësu, nevojitet edhe kjo. Ndërsa në rastin tonë nuk kemi has në përgjigje të tilla. Që do të thotë? Po, kjo e na hendikepon edhe neve si... Neglijenca, po për qëfar mund të bëhet fjallë si pas kusit? Ne nuk mund të adimate. Është, definitivisht është një neglijim për arsye që ne nuk i dim. Mirë po, kjo neve na hendikepon që ne, si shoqëri civile, t'i bëjmë presion pasaj qeveris që qeveria t'i përmbush kriteret dhe t'a plotësoj këtë kusht me një
vendosshmëri pak si ma të madhe. Andaj edhe kjo ishte, po them, kjo na shtyu që të ndërmarim, që të aktivizohemi, si pra fillum me letrën, mandej i punuam disa poster që i vendosëm në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, i përzgjodhëm 5 përfaqësuese gjeneratave të ndryshme, se cili prej tyre e përqon një mesazh. Kemi rastin ku gjyshja kërkon të vizitoj Nipin, kemi rastin e një artiste e cila do të merë pjesë në Bienalet Venedikut, por nuk ka vizë, dhe shumë jemi munduar që pej 5 gjeneratave të bëjmë një përfaqësim. Këto poster janë të vendosura pra e përmenda në aeroportin e Prishtinës dhe po ashtu janë shpërndar në për rjetet sociale. Keni zgjedhur aeroportin e Prishtinës për faktin që aty kryhen... Aty është faktikisht pika e parë. Pjesa kryesore udhime, do të thajnë veçanti atyre institucionale, qofte ndërkombëtarve, qofte e vendorve. Ideja ka qenë që në rastin e parë, në momentin e parë, si të mbrinë miqë tanë, ndërkombëtar, ta kemë parasysh faktin që ne jemi vend kushimisht i izoluar, ashtu si që logaritim me qenë. Unë nërën tjetër, kjo është një proces që është konsideruat me qenë sfiduës që disa vite për Kosovën e që nuk i dihet faza finale, ndonë se është logaritur që vitit 2016 mund tjetë vetë kur ne mund të levizim pa viza, ende nuk mund themi që diçka e tjilë mund të ndodhë për faktin që tashme e kemi kaluar pjesën e partë vitit 2015 dhe nuk ka një parashikim ose levizje, nuk ka tendenca që të regojnë se po, ne jemi gati për të proces. Po, kjo është fatkeqësia, sepse ka iniciale as nga vendore dhe as nga ndërkombëtarët për të çështje. Është një si të them, është një purgator, një niveli purgatori që është jemi asë në tokë, asë në qelë, nuk dim gjana konkrete, nuk është kjo që po përmendet tash për herë të parë. Kjo temë është diskutur edhe shumë më herët edhe prej ekspertve të integrimeve evropiane, po në vend se të jemi më afër plotësimit të kriterëve, ne disi si po largohemi. Kjo është shqetësuese, sepse vendit i nevojitet një lëvizje më e madhe, në qytetarve ju duhet një lëvizje e lirë. Është, po them, është një drejt themelore e se cilit. Ne po shpresoj, personalisht jam shumë optimiste për një përshpejtim të procesit. Me këtë fushat, ne dëshirojmë që të bëjmë presion, që të ndihet presioni. Presion në mënyrë të butë, kushtimisht. Po, se cili qytetar, duhet edhe të përmendet që për pas peticionit, qytetarët e kanë edhe një mundësi tjetër të drejtohen në përfaqësuesit të zyrës së Bashkimit Evropian, zotit Samuel Zhbogër, këtu, dhe po ashtu Ministrit të Integrimeve Evropiane, në përmjet disa kartolinave që i kemi bo. Dhe më thonë, fytyra që i kemi përdorur për posterët që janë të vendosur, ne i kemi këthynë, i kemi përpilu disa kartolina, në të qytetarët mund të dërgojnë mesazhe personale, Ministrit të Integrimeve dhe Zotit Zhbogar. Kjo është një mesazh i drejt për drejt i qytetarit, që ne menduam se është një gjë shumë atraktive dhe tek e fundit ta ketë se cili... Drejt për drejt. Po, edhe se cili ta ketë një mundësi të tillë. Kemi marrë shumë mesazhe interesante, shpresojmë që krejt ky mundi joni edhe krejt ky vullneti qytetarve mos të hasë në vesh të shurdhër, si zakonisht, të ketë ndo një levizje dhe të ketë pak shpresë edhe për tri tonë dhe për krejt gjeneratat që Kosova i ka. Ideja sigurisht është për të vlerësuar dhe që nga këtu ju bëjmë thirje gjithë shtetarve tanë që ta nënshkruajnë këtë peticion, po në anën tjetër visuarët diskutojmë pak për ato se cilat mund tjenë pritjet e këfosit dhe jo vetëm të këfosit, por edhe gjithë atyre shtetarve që për mes këti peticioni bëhem pjesë e kësaj kërkese. Nuk e dim. Realisht, nuk mund të themi se do të kemi një përgjigje pozitive ose një përgjigje negative. Ne, unë po insistojnë atë se me rëndësi është që të bëhet një presion, që të dëgjohet presioni, jo vetëm të bashkësia. Që qytetarët tanë vazhdojnë ose janë të pak në ashur për faktin që ne vazhdojmë e shenë
pa kjo liberalizim. Kjo është ideja. Qytetarët këta janë veç të vedishëm për këtë pozitë që e kanë. Mirë po, fatkeqësia është që nuk po i dëgjohet zëri tyre. Dhe kjo është edhe ideja jonë, që të dëgjohet zëri i qytetarit, që të ketë një levizje qytetare, sepse fundja nuk ka gjë më të fuqishme se sa reagimi i popullit. Se si do të marrin ata, unë kisha shprestoj që do duhet që të ndikoj në përshpejtim edhe në krejt këtë proces, po atër nuk e dim, kështu që shpresa. Pa tjetër, peticioni e ka për brenda një tekst ku ndër të tjera nisë me motën që koha për të ndarë rizolimin e Kosovës, po në anën tjetër keni përcaktu, keni shkru disa gjana cilat i keni evidentu për faktin që Kosova ka për faktin që ne jemi të izoluar si vend dhe nuk u thojmë pa viza, jemi dëmtu në disa procese që lidhen qof me zhvillimin ekonomik, vendi që është nështë faktori më i rëndësishëm, por që ka dhe aspektet tjera të rëndësishme që ju i keni fut brenda këti peticioni si tekst. Për shembull, ne kemi pas rastin... Cilat janë këto procese, cilat kufos i konsideron që e kanë dëmtu? E përmenda zhvillimin ekonomik, dihet. Zhvillimet tjera janë zhvillimet kulturore dhe artistike, për shembull që qojnë një pesh, e dim të gjithë që kultura dhe arti janë ambasador të vërtet një vendi. Dhe ne fatmirësisht kemi shumë artist dhe shumë sportist, kemi pa rastet e fundi që arrinë majat botërore dhe është shumë katë në qose nivellet e tyre hasin ndesh me, në dhe në duhet të vrapojnë pas dokumenteve dhe të... Dhe ndoshta mund të përfundojnë pra pa e marrë vizën? Ka dhe raste, kemi raste të disa bendeve muzikore që janë anullu pjesëmarja, është anullu pjesëmarja atyne në për koncertet ndryshme vetëm për shkak të anullimit të vizës. Mirë për që ka është me rëndësime të cek ne jemi të bindun që me heqen e vizave, edhe numri i kosovarëve që migrojnë ilegalisht do të zvoglohi. Kjo është një lëvizje, faktikisht është një gjarë shumë e rëndësishme, sepse e dim gjithë se ka edhe prej rasteve shumë ekstreme që sa e presune 3-4 muaj një termin për vizë, ma lehte ka me dëpërtu, jo që kjo është zgjidhje. Shë edhe jo, në dimër ka qenë një formë proteste. Definitivisht, kështu që mendojmë që ka shumë aspekte qoftë kulturore, ekonomike, sociale, gjitha shëndetësore, besa, ne edhim në qëfar gjendje kemi për shumë shëndetësin tonë, dhe për te Maqedonisë kemi asë mundësi tjera, më stemë financiare, po edhe mundësi të unisë prej dokumentit. Edhe njëherë kisha ndasht me që këtë mesaj që njerës duhet të lëvizin lirë dhe kjo është një drejt legjitime dhe kjo duhet të shkojnë në vesh njerësve që janë përgjegjës, qoftë Bashkimi Evropian, qoftë Qeveria e Kosovës. Të dy janë këtu bashkëfajtor, po edhe ndoshta edhe një pjesë e jona. Proces që posgjatë shumë dhe që, si e tha më herët, nuk po i dihet fundi, në anën tjetër, shoqëria civile shpeshherë ka qenë shumë e rrezikshme, edhe shumë kritike, me argumente, po ashtu për faktin që nuk është bërë mjaftueshëm nga qeveri qoftë të kaluara, qoftë qeveria aktuale, për shpejtuar këtë proces, apo për të përmbushur kriteret cilat janë të përcaktuar në udhërfyes. Pse? Për shumë, vlerësimet e fundit që janë bo, që kanë ardhë për këtë qështje, kanë qenë për shumë, kanë hasë shumë bordet përgjësi janë shumë të politizuara. Ligji për prokurim po ashtu nuk është në nivelin e duhur. Luftimi i korupcionit po ashtu nuk është në nivelin e duhur. Ka shumë elemente që e stagnojnë krejtë këtë proces. Mirë po, edhe kërkesa që i bëhet Kosovës duhet jetë e qartë. Për ndryshe, mbesim në një rrugë pa dalje. Në qose nuk qartësohen këto në institucione më të lartë edhe përgjegjës se atëre... Po sërën që pare një mënyrë amulli, ndaj kërkesave, detyrave? Është e dy anshme.
nuk mundet me zbatu qeveria një kërkes të cilën, po e them kështu, ndoshta po shprehem pak ma në njërë pak ma eksplicite, nuk mundet me zbatu një kërkes të cilën nuk e ka të qartë. Të shohim sa po ndikon krejt kjo presion, sa po ndigjohet kjo presion dhe edhe në letrën hapur që është dërguar më herët, ne kemi cek që kemi bërë apel që të rishikohet krejt kjo proces, që të rishikohet edhe ai udhërfys që është dërgu dhe tjetë për i qartë si për vendorët ashtu edhe për ndërkomtarët. Në këtë mënyrë edhe për qëtëtarët, pa dyshim. Po pra. Sa kanë kohë qytetarët tanë që të bëjmë pjesë e peticionit? Fillimisht e kemi caktu një periudhë dy javore, mirë po kjo normalisht që varet prej interesimit, shpresojmë të zgjasim periudhën e jo të ndërprejmë para kohë, po varësisht prej interesimit të qytetarëve, fillimisht është dy javë. Dy javë, në Prishtinë dhe në disa prej qendra më të mëdha të Kosovës? Në Prishtinë, në Prizren, Pej, Gjakov, Mitrovic, Ferizaj, Gjilan. Krejt këto komuna kryesore, i mbulojnë edhe rrethinat e tyre që i kanë në juridikcion. Dhe orës sa, deri në cilin orë? Prej orës 10 mëngjes, deri në mbramje, varsisht prej... Pjesa për frekuentimi logaritet me qenë më i madhë? Po, nuk e kemi caktur, nuk e kemi një orar caktur, po varsisht i kemi lonë që kjo të koordinohet vetë prej organizatave që janë përzgjedhë për këtë bashkëpunim. Po ashtu është mirë të cekët që në kuadrë të krejtë kësaj fushate, ashtu duke u punuar edhe një film dokumentar, që trajton temën për shpejtimin e liberalizimit të vizave, synojmë fundin e gushtit apo dhe shtatorin që të transmitohet këj dokumentar, dhe pas taj të shojmë, nuk është të thënë se fushata mbaron këtu, vazhësisht prej rjedhës, prej ngjarjeve që ndodhin, prej lëvizjeve, atëre nëse shojmë të arsyshme e vazhdojmë. Kjerë, unë po shpresoj që sa më shumë shtetarë ti bashkan gjithën, bëhem pjesë e këti peticioni, falimderit që gjithë e sot kohë me qenë me shikuasit tanë. Falimderit edhe për jush për ftesën edhe për mbulimin që jeni të i bëhë kësaj fushate. Në veç kisha me cek që qytetarë që dojnë me nënshkru peticionin online, e gjenë linkun në faqën e këfosit. Të të edhe online mund të abëjnë? Po, mund të abëjnë edhe online edhe në përsheshe, në kfos.org. kfos.org, po në anën tjetër ju mund të jeni në krye qytet dhe në pikat që u përmendëm pak më parë në pjeset ku janë përcaktuar që të jenë antar organizator të gjithë kësaj pune, por që të klikon edhe në internet, gjeni më shumë informacione dhe bëhu një pjesë e këti peticioni i cili synon që sa më shpejt ta sjell apo ta përshpejtoj procesin e liberalizimit të vizave për vendin tonë, për Republikën e Kosovës. Vazhdojnë edhe më te me u shoqëru me Bon Bon. Shkoa bashkë të quajmë 5 fotografit më të mira të Gjyli Vishit që na vinë nga qyteti Pejes. E quajmë se cila është fituese.